Po. Ora bënda veçantë, më thuaj. Eksakt. As ne nuk e kemi kuptuar se çfarë kemi bërë. Unë nisëm të bëjmë një shfaqje, jo për të thënë se gjithë tjerat, se nuk nisëm asnjëherë me këtë lloj motivacionin, nisëm gjithmonë për të bërë më të mirën, si më thënë. Po menduam që shfaqja do ketë kurbaturën e vet, do shkojë diku 20-25 shfaqje, do vanitet siç do të në përgjithësi rëndom me shfaqjet e teatrit në Tiranë dhe në Shqipëri. Kurse kjo ne thjesht na doli nga kontrolli. Ajo që është e lezetshme, e vërteta është që të gjithë prej nesh kemi shtuar shumë roleve, batutave, dhe në përgjithësi ato batutat... Gjithnjë e më shumë. Gjithnjë e më shumë edhe gjithmonë në ndryshim. Dhe më të nëse shef shfaqen e 10 dhe shef shfaqen e 64, po ja fuskot, janë dy shfaqe të ndryshme. Kjo shfaqe sikur jeton me ne dhe sikur ndryshon me ne. Ama ti vazhdon ti jesh ai Don Juani. Po, patjetër brenda aty kornizimi ata me 1 miliard ngjyra aty brenda. Sa shfaqje u bën? Ne kemi dhënë 102 mbase. 102 repriza. Sot mbase bëjmë 103. 103 repriza, wow. Po kemi dhe javës tjetër për cilët janë shitur të gjitha biletat. Janë shitur përsëri. Po. Edhe këtë javë dhe javës tjetër. Kur do të merr javën këtu në studio, u interesova për të shkuar për ta parë, po s'kishte vende. Çfarë po e keni fajin edhe ju? Jo, duhet të marrësh me telefon në Kiçolon, do të na gjej dy vende tasa dy karige. Po kot bën se ai thotë me vete shyshy që s'ka bileta se ku shkon, se kam. Ja, ja. Ai është fajë shumë e bukur, po. Është shumë e bukur. Marrëdhënia dyshe me Gentin, më trego pak. Këtu duam të dalim, se ngjani një kombinim jashtëzakonisht shumë i mirë. Fantastik të mendosh. Por shëndi, të them edhe gjë tjetër, se ky nuk është kombinimi i vetëm të bëjmë bojnë. Keni të njëjtin kombinim pothuajse, keni dhënë revizori. Revizori po, domethënë kemi të dy personazhe. Ata po presim ta shikojmë, ta si vjen në Tiranë. E kemi shfaqur në Durrës, tani po presim të vimë në Tiranë. Për sa i përket me Gentin, është edhe çështje kimie, kupton? Genti është shumë bonaço si njeri dhe unë e dua shumë fort. Edhe kjo gjë mbas reflektohet. Të dua. Mbas edhe kjo gjë reflektohet edhe në skenë, domethënë, ne përpiqemi shumë ta ndihmojmë njëri tjetrin sepse është shumë e rëndësishme përveç kimisë të kesh edhe dashamirësinë në skenë. Ne jemi një grup që e duam shumë njëri tjetrin dhe kjo është gjë që reflektohet, edhe publiku e nuhat më njëherë. Bilesa erdhi një ditë një regjisore tha, kisha kohë, tha që më kishte marr malli për këtë gjë, që të shikoj që ka dashuri midis aktorëve. Mes aktorëve. Kam përshtypjen ky është Chelsea i suksesit.